Ndodhemi këtu në lagjen 14, ndryshe zona e Shkozetit. Ashtu siç dhe mund ta shihni nga pamjet, tërmeti këtu ka bërë dëme jo të vogla. Janë disa apartamente të cilat tashmë duke se do të jenë të pabanueshme. Banorët e këtyre pallateve konfirmuan për kamerën e televizionit Adrianet se që nga momenti që ka rënë tërmeti, mesnatën e 26 nëntorit, deri në këtë moment janë larguar nga banesat dhe tashmë janë në pritje për një verifikim teknik në lidhje me gjendjen e pallatit. Sipas tyre, askush nuk ka ardhur t'i takojë, t'i shohë dhe të shohë për më tepër gjendjen në të cilën ndodhen banesat e tyre. Ju banonit e ky pallati këtu? Këtu e pallati është në Shkozet. Këtu jemi, janë 50 shpia këtu, edhe këtu s'ka ardhur asnjë njerëj. Asnjë ka ardhur ditë një herë ka ardhur ai nën kryetari i komunës. Dëvim nxjerrim ujin. Ka pas plas si pun vulkani aty podromi. Janë edhe shenjat e kolonave që janë mbushur me ujë, edhe kalon shenjat. Sot ka hik ujti, po buron ujti. Mos beshofshin, shkem ta filmojmë ta shohim. Ku keni qëndruar gjatë këtyre ditëve? Rrugave. Rrugave. Kalamajt i kam pasur në spital, ke i kam marrë psikologje, edhe dje i kam nxjerrë nga spitali e i kam lënë ke vllai mat në Tiranë. Është bërë një verifikim për gjendjen e pallatit teknik? Asnjë lloj verifikimi, asnjë lloj, na presin përgjigje. Unë kam lënë punën. Kam lënë punën. Ga dita si ka rënë tërmeti, kam lënë punën. Nuk është marrë vesh fare. Nuk e mosh vesh fare, fare. Që që ashteti e kjo, nuk e di. Nuk e di që të thamë. Si po i përjetoni, si po i përbaloni këto ditë me ushqime, me fjetje, me qarë po bëni? Ushqimet, nga kanë dhënë fare ushqime. Asë vesh mathe, kanë morë tjerit, ato kush ka dasht me morë. Kush të morë? Ju jeni larguar vetëm me si që gjendeni nga banesa? Jemi hikë nga banesa, nuk jetem tu. S'kim ku jetem. Kalamajt e mi nuk vinë fare këtu ma. Kanë thënë babi, bëzë shmos, na nuk vi me banu këtu. Sepse kanë pa vdekje me sy. Anë mos besofsh, nuk të lënë policia. Në katin e 4 timin, anë shem komplet, anë është bo rafsh. Erdi pronari i palatit, nuk në dha asë një lëj përgjigje. Vesh shikonte edhe asë një gjënë zëbëzante. E keni kërkuar ju një inspektim të njësia atë bashki? E keni kërkuar gjithë, nuk në kanë dhënë përgjigje. Po presin përgjigje, s'në kanë dhënë përgjigje fare. Ju banonit të ky palat? Unë banonit të ky palat. Kam ardh në filim fare, ku mbaroj në 2009. Gruan e kam invalide, të sëmur. Dhe nuk di qëfar do bëj me gruan. Gruan e kanë quar në berat. Tani vetën ambulancë nuk t'i japin përgjigje. Ajo ka për të përsëritur kempin, është e sëmur, është e shtruar. Qa të bëjmë shteti jo, shëndetësi jo. Ndima sociale nuk as i bëhet laf. Nga e marta deri sot, përveç televizioneve, as një person tjetër nuk ka ardhë që të
interesohet për këtë popull. Më lidhemi çdo ditë në mëngjes, në darkë i kemi shpesh. A është bërë një inspektim për gjendjen e pallatit? Absolutisht nuk është bërë asnjë inspektim. Nuk ka dorë fare. As nga shteti, as gjikun, përveç televizioneve, Vision Plus-i që janë to, Top Channel, Juve që erë tani, është e pa mundur. Ku t'i drejtohemi, nga mund të vejmë. Ku keni qëndruar gjatë tyre ditëve? Unë kam qëndruar në Berat, vete në Berat edhe këthejmë nga Berati, me gjepin ti, me shpenzimet e mija. Imagino tani që është bërë me këtë. Të themi jemi pak, jemi shumë, 50 familjarë, plus 10 biznese, 60. Nga 60, si që shikoni palatin, është e pa mundur. Edhe robët, qa kemi të gjitha lartë. Kemi lanë shumë. I lutë. Dhe unë jëmë roja i bankës të të Raiffeisen Bank, kam një javë që vim bas të medit i ka ndollë, edhe plus nuk ka arë njëri, se i shop banor, më lidhen për ditu, dhe nuk ka arë njëri me, plus që edhe vetë kam pësur në dëmë në plashe, po edhe të palatë në plashe nuk ka në ardhë ati ku jam, po edhe këtu shof që banor më lidhen shdo ditë, edhe nuk ka ardhë asë njëri që t'ju thoi, asë një loj shpegimi. Kështu që nuk dinë që të bënë banorët. Në vitë që faktit të banorëve dhe ju si banke nivellit të ty që jeni prekur, a kanë marrë një përgjigje se kur do të bëjnë inspektim? Jo, akoma asë një nuk djetë. Akoma, unë kam marrë për ditu, kam detë në 9 orë, 10 orë, se ashtu më kanë dhënë urdhë me rrujt bankë në tu. Dhe asë një farë, nuk dim gjë akoma. Kam shkur, kam regjistruar emrin që më është dëmtuar shtëpia, nuk ka ardhur asë një person që të na hapë një përgjigje, asë një ndihmë nga shteti, absolutisht asë një gjë këtu. Vim edhe rrim rrethër për gjak palatit, se kemi djersitur një jetë të tërë, kemi edhe në jetën këtu, jam veti 8 matkat. Të gjithë i kam në strehuar në tafërme të mi. Jo në këtu që të vinë një shteti, që thonë kemi edhe në nima, kemi bërë këto, kemi bërë ato, absolutisht asë një gjë. Asë një gjë. Kam shkur vetëm sa kom regjistruar shpinë edhe, por i këtu se kom gjithë djersën e të jo. Së në kanë thonë, asë do vinë do riparohet palati, asë do shemet, asë do hitë një ato dy robat të trupit që kemi, ja, si që kom dalë jam. Nuk është bërë ende një verifikim për gjëndin? Absolutisht asë një gjë s'ka ardhër, vetëm ju i një të parët të sot. Faleminderit. Që e dhajtë unë e të fort është i prate. Kurë rinë? A nuk e gjovë atë? Ja. Futur një aty dhe rinë. Alba në rinë e që. Hajtë shumë. Dhe të pushit. Si. Ati. Ati që të jepësh. Ati të